Ditos nuk japon hajren. Por as natën e sëntës, kryeministri Albin Kurti nuk e takoi homologun shqiptar Edi Ramën, që i kaloi kahdera gjatë qëndrimit të tij në Kosovë. Shpresat që kjo të ndodhë, misafiri nga Shqipëria i pati deri në orët e fundit, e refuzimi përfundimtar tha se e la pa fjalë. Unë jam përpjekur të komunikoj, por ka qenë e vështirë. Është një moment i tillë dhe unë nuk dua që të jap gjykime. Ky që i ambylli derën të hapur tha se do ta ketë në Tiranë kur të mbahet samiti i Berlinit, detajet e së cilit erdhi t'i shpalos edhe në Prishtinë. E bashkë për këtë ngjarje, kryeministri kosovar po konsiderohet i pa informuar, tash kur takimi Rama Kurti nuk ndodhe. Shto kësaj, ftohjen e raporteve ndërshtetërore e përçimin e mesazheve jo të mira ndërkombëtarisht. E ka mohu këtë mundësi që të ndahen këto informacione dhe të shkëmbehen këto ide rreth organizimit dhe projekteve të mundshme që zoti Rama dhe zoti Kurti mund t'i paraqesnin në takimin e procesit Berlinit. Bilas roli i kryekuvendarit Glauk Konjufca në lidhjen mes kryeministrash pothuhet se nuk do të kryej punë. Ka qenë panevojshme ky lloj ndërmjetësimi ose ky lloj facilitimi, nëse mund ta quajmë kështu, i zotit Konjufca në mes të dy kryeministrave, kur ne e dëgjum zotin Rama, i cili tha se komunikon shumë shpesh edhe përmes WhatsAppit. Me krye parlamentarin Rama zhvilloi takim pas atij që e pati me presidentin Vjosa Osmani e ambasadorin amerikan Jeff Hovenier. Diskutimet që u bën në për këtë mbledhi, ky vlersoi si konstruktive.